zonë mas mirë sonte. Kështu që Verës apo dashuronish njerëz. Kështu që shëndrit linja për shëndritin Albatrosin e Alinën dashurit më të bukur atë Verës, Albatrosin na tregon mas ne këtu në studio. Unë veç fillova me diskutu me Albatrosin për shëndetje. Albatros, mirë se edhe në Vera 10, në Kanal 10, është shumë knasime të pas për të gjitha ta që e njojnë Albatrosin shkrimet e ti për një vështë ndirë me pas në televizionin e gazetarve në Kanal 10, është shumë knasime. Për ndryshe, i ndëgjumë, që ka thanë ata për Vera, diçka për dashni? E, po më subajtova dy shumë, se kjo, që zonë, Vera për dashin është shumë e fryqme po. Nëse je offer date-it okay. Edhe se thonat je menderisht në atmosferën e pushimeve gjona. Për dyqe për shumicën e njerëzve është pak problem e të ndrejten. Do të thonë ma shumë shkojmë ka dimri. E, tamam, shu, stin e dashuris o pran Vera. Pran Vera. Fix, do më thonë, stin e dashuris o pran Vera, okay. Kur kur gjithçka zgjohet, edhe shpirti brenda njeriu zgjohet. Edhe toka zgjohet në pranë. Edhe ti dëshon me gjetë gjëra të bukura, me bebon një rifillim, ose nëse e keni gjë të vjetër, po. Don me rifresku. Sepse dashuria është si një lule, si një gjë që kërkon, do të thonë, e ka ciklin. Fillon, shpërthen, bëhet, pastaj kalon një farë gjendje ku thuaj, "Ej, çem tu bonë këtu." A është kjo, asë një dilema, trilema. Një vurgu me ndime që të tjera, e të tjera. Nëse aty ka brumë të vërtet, ajo pastaj restarton. Në njështë i pranverë, njështë, pra të është e fjalla pranverë e dashurisë. Prallë në kushtot verë e dashurisë. Vera është e dashurisë. Një mendje, kështu që shumë qka do të flasim në studion e Vera vjetë, po derisat ne bëhemi gati të Agusholli Challenge, po e kaloj linjen të Elie dhe të Blendi. Ja, ne jabone, është pra një. A, kush mi dojë, pas mi dojë. Blendi, po mundohet më mbind që Stone Castle është një pripijave tina i preferume dhe ka arsye pse dhe mund është me provu. Se Eni ka nu gjithë katë bordat, unë i thash vesh provoj e sonte dhe kemi e po sonte. Sonte, sami, rëzina, kuqe Stone Castle. Ndoli par e. Nuk ka lidhje pse na tonë tina po të shlirë. Po bash, edhe pse jo, na kemë audiencë prej krejt rajoneve të Kosovës, kështu që të shohim tash kush po e ka përcen më mirë sfidën. Shëndriti apo Albatrosi? Albatros po veç për dashni të duke. Më dërzova për tash. Valla, une jo që më dërzu, po une ma shumë, po kam qef me ndëgju fjallë nga Albatrosi, se veç fillum, po e lam në gjysë. Kështu që Albatros, unë po të shërbej, me një mbëlsirë prej Agusholli. Unë dhe Shëqere kemi një dashuri kështu shumë të rëzikshme, cila shpesh përfundon fatalitet. Në bëjmë darjet ko paskoshme, darjet dhëmshme. Unë kam dashuri me Agushollin, sinqerisht, sepse gjdo herë nuk në len pa mbëlsira, jo vetëm Vera 10, po të gjithë stafin. Me të vërtit, nësë të tatë. Jo, kemë bëhatë. Lirisht shërbej. Ideja e Agusholli Challenge, ideja e Agusholli Challenge është se kush e hënë mas pari tortën. Që fillojmë. Unë është lëa me hangrë shpejtëse, po kam qef me ditë, pëse veç darsë më të kanë hirë shi verës, për shemë e ju dimre. Ti me pola me hangrë. Më falë në e sënë ti. Ti tha me pola me hangrë. Me po m'interesan, Eli, le ma lojnë. Pra, të tëjnë. Cili pi politikanve ka nevoj mi ledzu shkrimet e tua? A, të gjithë. Të dhe marë shumë. Pa, nuk i ledzojnë, se janë shumë të rëndësishme. Ta merën me gjëra shumë të rëndësishme. Ama cili ka nevoj mi ledzu? Ta merën me gjëra të mëdha. Kush janë ata? Të gjithë. Ku? Të fi kriminisit dhe poshtë. Edhe Albin Kurtja? Ato të dashuris ma shumë, kush ka nevoj mi ledzu? Natërështë, të kriminisit duhet. Cëllën e akshën preferu për shamull cëllën të një? Rebelimin e Lulus, e librin Rebelimi i Lulus. Albin Kurti nëse e duke në ndjekur vlajtë. Ja kanë dërguva njerët, edhe unë ja kam dhërruva. Prima? Të pyt kesh, a i këtë rruti kujtë e liber për kjo në krejve shtetëror? Vetëm kriminisht. A, vetëm kriminisht. Cëllit? Rebelimin e Lulus, ja kam dhërguva kriminisht. Albin Kurti. Albin Kurti, do me thënë. Po, ja kam dërguva dhe i dira. Të dyve e kam dërguat libër, sepse aty të... A ke mujtë me dalu, a e kanë ledzu? Ja, ma s'ka të letojnë. Nime... Ja, ma... Po du me të pyjtë diçka të pjetër. Dhe lezojnë gjëra tjera. Albatros. Dhe e kanë ledzu, ku dy... A da e vizë bësime për mene libër. A i libër është shumë shpërësi, se... Aty të them që... Edhe ndaj atë dheut...
me fitova. Ende shteti, ende gjitha, duhet me investu dashuri. O, dashuria na mirë. Nëse nuk investon dashuri, na projekt, nuk del, në fund nuk del mirë. Von dashuria ta jep atë ndjenjen e nevojës kur duhet frenosh, kur duhet të flasësh për pak, kur duhet të dëgjosh. Don ta menaxhosh, në mendimin tim, ta menaxhosh shtetin është pak më lehtë se me menaxhu një dashuri shumë komplikuar. Një pyetje shumë shumë interesante. Sepse ti duhet shumë diplomaci. Për shkak të menaxhuar që sapo e the. Një dashuri të madhe duhet shumë takt, shumë durim. Kujdes. Duhet shumë kujdes, nuk duhet vetëm fjalë të mëdha. Po sot unë sonte kam u knaq. Çfarë mua bëj? Edhe edhe shteti ka dashuri. Jam e dashuruar me punën vetë për dashurinë sonte. Domethënë edhe një pyetje po du shumë koncize kështu. Unë erdha me të hutu, kështu që fitove, Luanën parët mi qëtë. Jo, s'kom fitua, Luanën, s'kom hongë. Vesh një pytje. Albatrosi, ko ka Albatros. Nice, për me qenë kërë minister i Kosovës, Kosovës, normalisht duesh me do shumë vendin tënë. Apo? A pajtu është me qëtëri? Sa me ndonë që Albin Kurti është i dashuruar me Kosovën? Ashtu nuk dosh, do më thonë, nuk mund të dashurosh ti me adheun, ti në vetvete e ke ose nuk e ke, ajo është pjesë. Sa po pajtove që duhet të jesh i dashuruar. Duhet të investosh dashuri, thash. Okay. Edhe secili njeri patriot që është, nuk kam asnjë dilemë që kryeministri është patriot, ka atë gjë. Por në vetvete, unë e kam si të lidhje pse u kapëm me kryeministrin gjithsesi, por po mirë, është temë dur kjo, sepse duhet të flas për këtë. Te rebelimi Lulus flas për këtë gjë. Nuk mjafton vetëm dashuria, thonë. Duhet të ketë pak aty edhe një lloj investimi shtesë. Në mënyrë sigurt që e menaxhon një raport. Okay. Pra po e them një raport dashurie i madhe, e madhe është një raport shumë i komplikuar. U po, kry. Po valla. Po e marr. Po valla me Reili se çka e lë. Marr edhe Albatrosin pe marr. Albatros, a pe mbyllim një Agusholli challenge me një thënie shkurt? Po çfarë thënie më? Për ëmbëlsirën. Po ëmbëlsi dashuria. Ë? Ëmbëlsi dashuria. E dashuria nuk është ëmb. E çush ka dashuria? Dashuria e ka të gjitha. Domethënë dashuria si shfrepsi. Dashuria si shfrepsi. Vërtet, vërtet shumë. Është si shfrepsi. Por me gjithatë shqipësit i del gazi. Ambërsirat e Agusholit vërtet janë të mira, nuk ka asë dilemë, unë është shpesh i marrë, qoftë për në fest, qoftë thjesht kur vendosi ta kem një fest për vetë vetën, sepse pra po e themë se me shëqerën është një love and hate relationship të në kohën. Po, është të më dojë. Falënderit shumë që ishe në sfidën e Agusholit, unë po të kaloj drejt studios e radhe, gjithësëse. Ose jo, ka dhe adin të sani. Po, po, që. Pa, i rrugova ne nuk të ndërë. Jo. Ashtu i rrugova. Po, ma se erdhe në dhe radhe. Qa ishin ato pyqe për krye ministrin, ane? Jo, veç e fillu ma. Pa nuk e di shëndetit ku për i gjenis do pyqe për krye ministrin. Albatros se s'pengon atë qënë, ose mi, okej, mirë. Po, po, këtë se unë kujtu tash që kanë thonë që mirë është atë, okay. Po vonë më banë. Kësë mua betë të live janë, apo? Po, jemi okay, live. Këtë po, live, shumë vjetë. Ti u ankove pëse po folë për kërinë, apo flasëm pro për president. Albatros, fillimisht falim deri shumë që jesonte pjesë e vera.